Vali, ku je në këto momente? Përshëndetje, Genta. Unë ndodhem pranë KZAZ-s numër 23, e cila përfshin lagjet e vjetra të qytetit të Durrësit. Në fakt, në të katër KZAZ-t e bashkisë të Durrësit vazhdon numërimin, ndërsa ai është ndërprerë në qytetin e Shijakut, ku pritet të vijoj vetëm rreth orës 1 të ditës së sotme për të mbyllur edhe kutitë e mbetura të votimit atje. Ndërkohë këtu, që siç e tham, është edhe KZAZ-ja që përmbledh qendrat e votimit në lagjet e vjetra të qytetit. Diferenca është më e ngushtë se në të gjithë bashkinë e Durrësit. Janë vetëm 1100 vota që e ndajnë kandidatën Sako nga Igli Cara, por kjo nuk e ndryshon as pak rezultatin, pasi në të katërt KZAZ-t e bashkisë së Durrësit, Sako është me mbi 6000 vota diferencë, duke dhe kështu do të vijojë duket edhe pjesa tjetër e procesit të numërimit. Gjithsesi, deri në këto momente nuk ka pasur reagime nga përfaqësuesit e opozitës për këtë situatë të votave që duket se i ka lënë të pakënaqur opozitën dhe kandidatin e saj Igli Cara. Mirë, Vali, kujtoj që dje fole për një proces votimi shëmbullor në Shijak, po ashtu në Kavaj, si që në raportonte Geri Kolgega. Shpresojmë që në vijim të ketë procese shëmbullore të numërimit të votave në gjitha bashkitë e qarkut të Durrësit.